Mirëse erdhët në emisionin Star Memory, këtu në Star Plus TV. Këtë emision, si dhe programacioni e këtij televizioni, përveç se me antenë të thjeshtë, ju mund ta ndiqni edhe përmes formave të tjera alternative. Mund ta ndiqni përmes paketës kablore Upcom në kanalin 143. Gjithashtu përmes paketës digjitale të Valve, e cila shihet në Kanadën dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe së fundmi, mjaftohet keni internet, mund ta shihni përmes opcionit live stream në website-in ton zyrtar www.starplusvistv.com. Me inaugurimin e gudinës së re të fototekës kombëtare Marubi, e gjithë vëmendja publike e qytetare dhe gjithashtu edhe mediatike u rikthye ndaj këtij institucioni, ndaj vlerave dhe rëndësisë që mban ky institucion vetvete, për cilin ne jemi me fat që është në qytetin ton, në qytetin e Shkodrës. E mes shumë fotografëve, mes shumë arkivave, ne arritëm të shumanim edhe një fotograf, të cilin fototeka kështë quajtur si fotografi i sportit, me që edhe pjesa tjetër e fotografëve shkodran janë të profilizuar në e farë mënyre. Jo si kanë shkrepër vetëm ato lloj gjinie, por në ato lloj gjinie kanë dhënë kontribut më të madh. Endaj edhe fotografin ton, i cili është në fokus të dokumentarit të sotëm biografik, e kishin quajtur fotografi i sportit, pasi ai ka dokumentuar në mënyrë artistike të gjitha llojet e sporteve që janë luajtur dhe janë ushtruar në qytetin e Shkodrës. Dokumentari Star Memory i sotëm është një dokumentar biografik ku në qendër të tij është arti i fotografisë i Hilmi Mustafës. Natyra punës tonë, në kemë da është korrekt, edhe serios. Edhe serios, për qështë dhe me punu. Edhe që dhe me punu, se mos anë ke i pas gjithë farë njerëzish, të mirë edhe qi. Unë jam mundu me evitu të keqin, a kuptan? Bishë me bërë fotografi, e zhishe se i këta person që zhjurëm, zhërmagji, më mirë me thonë. I thua që pa të bëjmë marë fotografin, po të pa nejë. Një dy javë se më shkaj zbarë. A, më falë, të pa bëjmë njëti. Shko të bëjmë, shki isha qef me fotografu që bëjmë të zhjurëm. Aș fi mai sigur că te kanë vlerësu. Punin që i ke bërë, për kaq vetë të kanë vlerësu. Kemë të mami më thonë në histori. Kam pas fat që kam punu me mbjeshtra. Unë rjedhë nga i familje qytetare, zhejtare, më mirë me thonë. Edhe prindi i mishit, u mosh baba, u merrte me tregtinë e duhanit. Ishte dyqanet e veta, ishte magazinet e veta, edhe i fabrikë vogël një atë që i grinte duhanin. Plus saj kishte edhe ty sa gjana, u merrte, kishte qefin edhe, si me thonë, me blektori e këta gjana, kishte. Da. Kështë ishtë umërët e me, ma ta blekturin kuptimin e shaj, kështë e qobajt e ilqot e aty në përatë e ndara. Mirë po,
janë ekonomike, si thonë. Si gjithë në atë kohë kanë kenë mirë, në regullë, jo më qa. Eksportuat e donin, jo në Itali, jo të në për të qytete tjera të vlonë, dusë në qa ishën të. Erdi koha, unë vëndën tonë, si që unë vëndën tonë ata zejtërët, shu që e moru hafë fermentimi donit në Shkodër, e moru në kry teknik. Të minia jeme të shti, si tanë të vitë, kena kenë matë, ma të bimën, ma serioza në kuptimin e kësaj se kishin frigën e prindë dhe ma tepër se na fliqin që ose bashëm na imrapsia, na i diqka. Por me gjitha te kena pas ata lojnët e fmive. Nanat, si ta nanat morë për vladën për fmin e vetë kuptoshin, nanër ishën kohën e zhegut, nanër ujte mërën në shpi, mas me ikim u la. Na si fmija, me më qilë qilë derën, shnyshim qilë që bite, poshte e mërshim profund qilë që derën, fushim ja stekun dhe me dhënë në qarqaf ashtu, gjo ja si po. Edhe ikshin, janë brektanë, se këtë në tunë në zalë kire, të shkoshim u lashim. Me futbolin kisha qepë, unë kam lytë futbol bile. Kam jam edhe me ekipin e Spartakut, jam federutur. Ushtërin, si ka edhe atë ushtër në të kohën, që u bëte Spartakjat e ushtërake, në të hiqin me Spart. Kena i kushënjë tonë, prapa dhe vazhdojnë e trashikon për e djali ti fotograf. A i vite, shkote e vite këtu në Shkodër. Mje paso heq i vite, ma apracif mija, mje po vini në qef mu. Më ne bona një aparat të vogël, si amator, të i punu si amator. Hajtë, me shoke, me vete, të i të banë fotografia. Mje po i qoshim i lashim, jote Rabushta, jote Jakova, dhe si fmija. I ka ishte të shi pasioni, unë vetëm me shkrepje, se nuk t'ishe mua te për anën profesionale, vetëm se me shkrepje, këshim su. Si bëhet ndilë fotografia, si bëhet dje, si bëhet mërëna, më kuptan, tu regullu ata levizjet e diaframës ose shpeqis. Verës shko, si do mos atje ndu, se ka lëshe verë, fillohet me punu ka pak. Ma vonë, bësa, i hinë mua te për zonet, ma se mu rezonatin mirë, që edhe shkova, mërë dhe ushtarë, ma që është gjatë kohë që ishe student në mizansin maturët, vërës pushimit e vërës kohë që mësoshe, atëherë u këtheshe, vërëgjoshe shkollim. Edhe mos e kryp shkollim, morën u shtarë, po në profesorin e kisha mësu, si do mos më te për me fotografu. Edhe laboratorin, pak a shumë, po laborator sigur i fije ma i morushim. A jam vjefte për ushtëri ma te për, edhe kalova dhe ushtë 2 vjetë ushtarë, mirë balma për me atë kulturën. Edhe fotografu dhe ushtarë sërvitje kur bashin fushimit e gjana. Ku hinë në laborator më duke të vedja se ku nuk pa mësoj. Së pa mundën me mësoj më duke të fështirë kuptimin se ku mundo që me shtampu i me pëshe dritë fotlataj letës, jo ma shumë ose leshe, ma pak e delte, o ma e zibet, ose delte, ma shumë e zesë, ma kuptan, edhe bëna gati, i thëmë pa iku, thëmë. Ku di me shku më? Por zë, s'ma mërmen e seba. Unë me fotografu, kam pësu, po laboratorin s'ma mërmen e se mund të mbaj. Për fundimisht, a di si a puna? Kjo është si me kënë si prallë, dhe ujtë. Kjo është puna si puna e gjuhëtarit. Kur ban i qipte, del me gjuhëtot, edhe nuk vret. Me qipte nuk vret, një herë, është vret, dy herë, po. Ma në fund fundit, vret një shpend. Po mirë, po e vrovet shpend. U infektu të shti edhe hinin qevë zanat e ati prameshu, për fundim ishtë një ashtu edhe puna jote. Sa të përshpisash, së tam përsh fotografin e parë, mirë, a kuptan, dytën dhe halë mamja, atëherë ka me ti infektu është edhe tikën. Erdhe këtu, kërkoj që e punë s'ka, që me shkebi i këparat që e kishe, thash, amator që e kishe, me atë e dërshë bësa në përposat i kufinit, e kishe i vëllani i madhë, si tash kësëm, kishe shqicën në velipojnë pulej. Nja dhe i fillova të, sa ata nuk leshen me shku po në kufinit. Atë në përmes tiju kishe atë privilegjën e me bëzë i zorë lehet, e shkoshe i mërshe posat në rratë tanë që anë gosht atë e bregut bunë, sa të e denë pulej. Atë i fillo, mirë pa i ushtarë që i vishin, i fotografoshe. Kështu shkoshin edhe këto, i fotografoshin ma për para me të reportit fotografëve.
Mie po si fillova un, shkoshin ata deshtoshin, kishin mundësi. Moren a ka shku i fotograf, kush ka shku, ne i ka në fotografit, nuk vin, nuk ban ma fotograf. Ata ushtar të fotografit, thot, sheshke, kush a ky, filoni me. Atëherë më thirën, a vjen fotograf me po? Po, hyna. Po, hyna, po u dote në, me anën e drejtorit, është me dhonë pëlqimin e drejtorit, ishte Ametalia. Allaj, shko me madhe, a ishte me punë fizike, punodin ku me në arshivin, ku me jetet ekzekutiv, u takova me të, mas dakosh, ish mu ishe me taku, takova, edhe ne përmet si, kuptuash, a ish mjifte mu, po në hyni dikush tjetër, aj, madha e co pletër, që vëtë shkova filën në kuadrë më ne, ka ke një farë Shali Kraja, dhe ujti ishte edhe shef i reportit fotografe, në më regjishtëraj. Atyre haqë po më një apja, me aparat thamë të shi me punu, shkena aparat, kena aparatet, për ishë meri godit i thët. Po ku me shku i godit, po kishim të shtjat që i godit e i kushrini jem i godit i këto aparata, si do më i lejti, i mora nga dy i godita, të shi telefona, u do me punu. Shtire kishe se nuk njifte kushin shku dërsi fotograf. Fotograf se cili punote vetë në të ku, punosin edhe në laborator, punoj fotografi që i fotografote, një të bante dhe punën në laborator vetë. Zhvillote filmin e plus edhe stampote fotografit. Në të priu nuk kanë gjithë tre fotograf. Angelini, i falë Lazë Kodhelit, edhe Agusin Kiqi. Mi po nuk i njifshe, nuk mi njifshe. Kam po asfa që i kam punu me ta, me Shanin, me Gjotni Gegen, me Dedjakoven, a kuplan, bile, unë kam pashin aty që nuk kam pashtur. Kur kishe nëjë diçka që e kishe me pikpytje, a kuplan, që që është e pyqe, i kjo që mund bëhet, i këtë du me bëhet, i këtë gjanë që më kishe rasisht e jere me bëhet, që e bëhet, me e fshishvek më kanë, i po, falemi nërës, nuk kanë kushuat bagajin e tyne, jo mu, po, zjerë dhe kush ka bëhet, unë kam kenë maj futën e fije dhe kam pyt. Që cili kishte ata mështerit e vetë. Unë e kishe i fje marë fështi se smirë të mu si fotografe. Vite në kushin, nuk i njimshin të vetëm aparatin edhe kjo fotograf. Du me bëj fotografi, bëshu i fotografi. Por tjerë, po, mërënda për mërënda. Për natyren po flasim se studi ishin të kompletum, nuk ishin nevoj për studion. Studion më stani kur fillu me dorën pension një një tjeti, fillu me zëvënsu. Në zgjeshin profilin që i kishin matë favorshim na, ishin matë lirshim. Që me kemi e finë studio, u do të mendaj 8 orë në rrimë pa levis në mbranë në studio. Kurse kështu kishe mundësi me kryu në nevoj familjare, mi këdo, që hajtë fotograf jashtët, ka dalë me punu një shkollaj, dikund në i katun ka shku edhe. Nuk kishte, si me thanë, ku mu ka për i tjeti që me të kërku logarin. Kështu që studio e kishte, që të kote të lehet e mbranë 3-8 orë, që s'lishtë në video, u do të me nëjë se na kishim, i kishte ma i favoshim kja. Na ishim fotograf natyrë të shtim. Ishi unë, edhe Dedjakova natyrë, edhe ishë prendaj me nëjë studio, që i ka pas studion privatet vetën edhe ka pas mja. Pas gëllë profilin ma të favoshim, që ku të thash për vetën teme, edhe i rritë me ne. Na deshim aty të lulishta, ose ishim dyqan kuj, dikush vite me të bëjë fotografie, dikush vite me të lani porosi, me marë shmi me bëjë të fotografie, kuptan, i mërshim u të reshim shko shmi bëjë fotografie. Edhe bëjë fotografie, njën edhe tjerë si të. Mirë po, erdi puna, gjithë kush atë mështetit e vetë më sëndë, ma jam varet më ndaj të arsia profesionale, të punët që bëjë ti ose i tjetëri, si le bënë cilësin, si cilësi i punët, atë e shkojtë edhe klienti. I këtë më shumë në pëlqen, shkajt e këtë se bënë fotografinë matë bukure, matë pasërë, e harmonizonë dhe se fotografia ka, nuk është jeshtë me shkrep aparatin, si shkrepet sa cellulari i bëjnë të, po ashtu me studiu fotografinë, me shikiu dritën, me shikiu ambientin, me shikiu si rrëtikje, me mimiken e përshurit, i ku ishka në qeshënë, i ku nuk ishka në qeshënë, që ose unë përdu me bëjnë këndre dritë, po nuk mund të marë një njëri që ashtë e dopt. Nuk është se vinë dritat mrapa, vinë e formohen në grupa, dhe kështu, dhe vjepet kontrasti e egrë shumë. Që që, si ma sasaj, për shumën, femnat i ishin matë, fryjën e matë shtreqme dhe bashkën e fotografia pëtyne, në i burë, në i djaldi që i tri, që janë shneqën me ftyrë, mushën ftyre, ma e fotografia këndra dritë, ashtë ma te për fëmija, si do mos fëmija, që edhe s'kishte kuptim i ba direkte në dritë.
edhe del të ketë qulli bardhë. Të studentët, kërë fillimisht u bë inaugurimi i universitetit, u institut, për të bërgen, dy vjeqarë fillimisht. Ma ne u bë tre vjeqarë institutë, bë edhe fotografoshim. Po voli fotografoshim të studentët, po e doshim fotografi që e kishin që e fotashishim që une për rrethet tyne. Pse më gjerët, pse më gjerët zesh pak ftyrin, ose shë flokët i bardha, që vite refleksi dritave që vite gavna, po flokët i bardha që i kam të me. Po e tash e këte janë fotografit më të bukta që janë, të më thënë artistike, që janë kështu e këte, që fotografin dë barë që e do një ju, mund të bëjnë kushtë, a ku danë, që atë barë, që atë delë, bile u qeshin, ka që për një që për djathëm, ftyre e barë kret, dy pika gjezët qive dhe kërvej e punë. Ma ne ju ambientunë edhe ta me punën edhe bile arrinë me thonë që nuk i bënë kërkush fotografi që i fotografojnë shkodër, nuk i fotografojnë ato fotografët e rrethëve. Për shemull, po, ne edhe i pozoshim, nuk ishte punë rrinjë atë e cekmëre. Ne njështë nërdojnë ata të fotografët e rrethëve, për shemull, njën korqarit a vlonjaku e titi. Rrinjë tak, prak, me shnet kërëve puna. Kuse na e mënoshim, i shikjoshim, i gjesim një ambient, e veshim mas në i pëmet, unë nështë dy pëmet, edhe, atëherë më ne ju përgjim fotografi, bile, ku kishën pushimi që ishe koha e javore që i pashin gjë, ditë të shtunë, ditë dile si do mos, vishin shoshje prej Tiranë e Zunonë, që kanë kenë maturanë të bashkë, edhe vishin me bon fotografi. Mirë po vishin me bon fotografi edhe bërësi që mas i bërë. Mështë në i banë bardha, si u mësun të shti me fotografi që i banë shumë, mështë në i banë bardha, banë një akshu si din veçme, që fa që informova klientës i do mos me studentet, bashkëm fotografi, 2-3 poza, ishim ka 2 copë, se cilin ishe standard, 2 fotografi, unë i bashkë 3-4 poza, që doshina, ju bashkë kaj fotografi teke. Po që i bashkë mësë në se punoshim vetë laboratori, kur bashkëm kaj fotografi te, ju bashkë një kartolin i montoshe 4 poza të bashkë. Edhe jo qoshe. Atëherë vishin tjertë. U këta ka bërë, kush ma i filen fotografi, vishin du me më bërë fotografi që ja ke i bërë personit, filen persona, kupton? Po mi, edhe i mërë dhe gjerë, so, e sigurova, dhe me thonë e formova klientelën, atëherë, po, hini edhe kja më nëjse në futen edhe laborant, në futen edhe laborant e tjerë, e thej që i leve të fotografoshin, dërzoshin filmit. Fotograf të hershëm, përveç se merreshin me mësimin e teknikave të shkrepjes, krahas këtij procesi kishin edhe teknikën e laboratorit, pra mësonin si të zhvillonin dhe të fiksonin filmin. Në fakt në periudhën komuniste, kjo gjë ndryshoi. Nuk ishte më fotografi i cili do merrej edhe me zhvillimin e filmit. U vendos që dikush do qëndronte vetëm në laborator dhe do merre me zhvillimin dhe fiksimin e filmit, dhe dikush tjetër do ishte fotografi, pra që do bënte vetëm fotografia. Por kjo lloj skeme ishte e mirë sepse funksiononte nga ana ekonomike, pra binte më shumë përfitime, sepse si fotografi kishte kohë më të lirë dhe nuk e zinte kohën me laboratorin dhe kishte kohë më të lirë, cilën mund ta vende në dispozicion të shkrepjes së fotos, e cila përkthehej pastaj në pjesë ekonomike, në para. Por nga ana tjetër, fotografi nuk ishin gjithmonë të kënaqur me këtë pjesë, pasi porosia nga klientit bëhej direkt tek fotografi. Fotografi i duhej që t'ia thonte parametrat, kontrastin e vogël apo të madh laboratorit, por ky i fundit jo gjithmonë arrinte të shkonte porosisë në rregull. Ishte më mirë për ne se u lirëshim, po ishte më keq nga ana e klientit, ku klienti se nuk e kënaqëm klientin ashtu si duhet, nuk u delte fotografia për laboratorit ashtu si dosha unë. A këtan, unë doshe që bile bëshim shumë debate edhe ja këtheshim edhe ka herë punën, nuk ma kej punu mirë, ja këtheshim në përsëri. Du, që si mas filmi, që atë thot filmi, ndel fotografia. Me atë jam, një më përgjeq fotografia filmi. E, ishte për me, ona profesionale që ona jeme, edhe, kur, edhe në shpërtel, me shpërdoa fotografin nuk e shpërdoa të ajë shpërtelisi, që e shpërdoa që unë. Guptimi saj se, ajo në shtë edhe pritote, nuk ka se ka bërë la, më në ishte fotografia. A më kuptan,
Dute me ndaj malishme, kam muhabetin gjitho që me dore një vetë. Zoti, është aja shpreja që i thujnë, e zbëri bualtet, i zoti e zjerë. Edhe studiën laborantin e vetë, edhe natyra në punë. Natyra, si do mosh natyren, ma tepë se kishin dyshi dushi me rrëzit planin, u burë e shafutesh me në laborator në nëshë për vetë, hum kohën e punsh me vjelë, lekon me klientin, a kuptane, nuk u realizot e planin, që u gjithëroshen me futi laborant, që në fotograf me kënë të lirë, me dalë me fotografu edhe kohë që ke huptu, i ke ma 10 ose 20 ose 30 fotografi jam kuptan e, pra ne kësho e logaritë edhe në fakt njashtu ishte se unë ishe në punë, në laboratorin me punu, mirë po, ma shara që vite dikush e më kërkote me ma i fotografi, nuk ishe në më gjente, jam të aty punu në laborator, më të tërote shkote e bate të i tjetër, ose në një që ishte mishteri, edhe se bate ishte pa pres nesër Hilmin, ose ma vonë del Hilmia, ose Angelini, ose i tjetër, apo se këtiri ka pas ata klientat e vetë. Kur punoj me këtë, që i punoj stampojnë fotografit me lëndë të kuqe, kurse zhvillimin e filmit me lëndë jeshile, film me lëndë jeshile. Fotografia me lëndë të kuqe bëhet edhe, ishe më sënë e kanë kënda ta kumikate, solucionet, zhvillusi edhe fiksusi. A ku dëmë, zhvillusi ka ashtu përbëhet prej 7 loje kumikatesh, kurse fiksusi i përshërtviti. Edhe aja mësha e ka formullën e vetë me bromur, me tëll, hidrokenan, sërtvit, karbonat, a kuptan, pra ne ta 5 ilaqet, se cile banat funksionin e vetë. Njani këtë banë në proceshen për me zhvillu, njani jep kontrastin, i tjetër e nga darson që mas me varë shpejt fotografie, i jep tjetër ma amëncin me jep tonin, djene të zezën dhe të atëm, se cile banë në proceshen e vetë, po të tona bashkë e ashtë banët me herë proceshi. Aparat zmadhimit, për laboratorët, dhe më thonë, për zmadhim fotografijet. Këtë për të kështë i përbëm kuptohet për koks, ka e lampënët, ka kondizatorin e vetë, objektive, mundohet, edhe mundohet. Kjo është shasia, që vehet filmi, mundohet këtu, edhe që po vend për shemën, e shtohin praktik. Mundo. Kjo është e lirën filmin edhe diaframa e hap e mund si mash nevojë çosa filmi i fort e hap më tepër çosa filmi normal e lën prap diaframën normal çosa filmi i lehtë javën mbyllën diaframën edhe e rregullojmë asht fokus nuk ka nevojë me vën fokus apo fokus le të thon sikur të vogël si të madhën nuk ka nevojë me rregullu objektivin kur rregullojmë objektivat e ne rregullu distancën edhe këndo ka apo fokus e çon e zbadon nuk lëviz fokusin njësa e ke a kupton një kja është të ashti. Dhe në qëfar formatit?
Të shi këtë format, dhe format e matë madhe banë 18 me zhete ka dhe direkt. Për me e zhvallu naj, sillim aparatin më rëpsht. A kuptan e edhe këtë pozicion, se shpa nuk po sillim unë. E sillim aparatin më rëpsht edhe ullim posh edhe e zhvallan të. Kanë pash fokofish, kanë pash edhe nuk kanë kanë përnë dash, përshë e ke që u, ke lujt objektivin. Kena pas, masande, kena pas loj tjetër aparatit, se këj merë vetëm filmin këtë 2 metrishin. Kena pas të kooperativ me 2 objektiva. Nëroshim objektivin, doshim me bërë zhvallim, rekshim objektivin, veshim objektivin tjetër për zhvallim. Me filma 2 metresh, a kupton? Po mirë kanë pas kena për, si do mos natyra. Kushe studio ka punu me plan filma. Kushe me filma rull, janë kena ta 6 me 9, e vesh rull edhe e kaloshin aty. Na kena punu me filma, po shpesh na mungoshin me detyrujme. Ata filmet 6 me 9 i doshin për zgjat e për gjysht, tak? Edhe po, glik, po ata ingranore, ata dhonë të ty që putet film për jetë, me ashtu i punoshin vetëm. Kena hek kesh me i fjallë, material nuk në kanë furnizu në kuptimin i kësaj. Furnizu, ma ne i vishin gjithë farë letra, shati. Se cila, se letra, fotografi ka gjithë alloj letrash. Si mas filmit, ishte i vënët edhe letra. Për shambull, delte filmi i egrë, kontrast shumë. Kishte letrë që e zbutte, vejke, thonë asa letrë, që e zbutte edhe. Kishte filma që në adeshe shumë të amëllë, në kuptan, atër kishin letrë hartë. Ose ekstra hartë që e bite ma kontrast, a kuptan, ja hiqte emelqin e bite ma kontrast. Ma ne kanë kënë letat, jam Miliponte, jo, Mimoze, a kuptan, mate, semi mate, kanë banë njën pa letash. Me parata kena kesh. Gjom mot, ma halë nuk ishe kur të punu të blokot e aparati e si ishte i zdo të mergjim. Nuk ashtu. Teknik me më regullës kishim, mjeshte u do të menaj 2-3 dit, ose mu s'jel qovë Tirane, qovë Ndurë, se shem me regullu në i aparat. Po prea, shtoj vetën teme, su kam pas bazën ku me e godit, po klasë edhe për shok tim, për gjithësi. Filmi është izolum në karikaturin i vetë, në të rolin i vetë, edhe hapet, lik veta filmi të shkja, meret lik veta, ka një këtu në në aparat putetik, një këtë, ka një këtu do dhamë të rrula ja, edhe e tërjek filmi, është e tërjek filmin të shti kjo, me këtë edhe pështjelë të. U kariku filmi. Shkretin, myllim këte, të shishin qëfar vendit do në me e bën fotografin vëhet. Do në me e bën fotografin dilë, regullojmë shpeqin, shpeqia këtu. 125. Diaframa 11, vëhet diaframa 11. I kja diaframa këtu 11. Atëherë, e pokësojmë. Që pokësojmë? Personi aty, klienti, në dhe lëvizim me ekranin e kësaj. U regulova. Atëherë unë shkrepi, ma se e kam rëmë. Karë është të shqit që du me më djerë, dhe dikush në bicikletë jam të ecë. A këtan, është gjirë me këtë shpeci, në bicikletë nuk bëdhe, se del e lujtun. Atëherë që janë, janë shpeci tjera. Si ma sa qëfa shpecijet mund këtë bicikleta. Qështë ka, a i baj me 1.5 sekundës. Por, t'i hapë diaframen më atë e prefije. Vend i bliqe e këtu, vend i bliqe, lidhët më ndekë panin, ka një pulitut që vend me tolit, që i bate kontakt me këte. Kena pas gjitha loj bliqa që i vendshim, kanë kënë datë më ajtu, edhe lidhë që me anën e kësaj, po këtu nuk e kanë, nuk e ka kjo aparatë, se e ka këtu, janë kënë që i fuqim të zorgit, të aparatarës se kanë pasta, edhe vete, një fishe, u lidhë të këtu, u lidhë të edhe me blishin, skartoshetja, jep të shkëndin nga jo.
Fotoja por 59-60. Në rrugë të Molës, ku a pendonalja sot, në rrugë të Molës, aty, ti orë prej Velipojet ishe, në biciklet, po ashe këtë të rrëndë bugre një atë mu duke në hatë, po ashe krepi herë, ashe krepa një kesh fotografia ma parë që kam ba në atyrë. Filmat, fillim ishte, nu, i ushim. Ma shanaj në aer dhe një urdhër. Se në bashkëm edhe pa tipë edhe kështu, në bashkëm fotografia dhe shkrepshim. Delte i grup klasësh, për shemblë, ishe të copë fotografia dhe bashkëm pe i poshë ishe të copë. Mi po të shikë ta, me porashit vetëm dy copë, tjerat me umar ma lirë klientit, edhe ne kishim shpërblimin ma të vogël. A kuptan? E ban. Atëherë dulë kja. Me put filmin, mi e dhënë bashkë me fotografit edhe filmin. Unë jam marrë me studentat për qep, një fotografi qepit. Të është një fotografi që këna bënë për shumën zyrtare që kanë për shumën një institut. Historiku në asaj, kam ma qyshja inaugurin instituti, dërsa provime shtetet, që kanë kanë ekspedita, histori, geografia, biokimia, që kanë dalë një ashtë që kanë bënë. Albanologia që i bënë që i bashkëm le dhe gjithë parë shumë, kjo gjuhë Shqipe për në bashkëm lje dhe për dialekte të këtë, komentoshin histori, geografia, botet vetën, se cila historia për vetën, tana ishin të fiksume. Vishin më të hujman që ishin albanolog që i vishin bashkën, kër bisedoshin u botet lje dhe këto. Mone kjo, ne për sporte këna shku, po, të në bashkë sport, të në lojët i sporteve. Në për shkolla që kanë pash ata shkollat, ata manifestimit e për shumë në gjimnazi, ka për vjetorit që i ka pasë atë, kam shku për asishi edhe në Verhoqë më ardhë aty. Hydro centralit në inaugurim që i dhënë ata ujit e dritave që u bëshin, që u hapë një për shumë ujshjelëshi, një filen katon, shkaj uji, shkajt me fotografu qeshë me ujshjelëshi, ose filen u erë dhe u plocun dritat, ose kolektivizimi i për kooperativat bujësore që u bëshin, ato në mëshin më angazhoqim në përkatun në shkoshim e gjitha që ishin në dhejse, që është sekretar partijet, që është i komitet, i kryetar komitetit, ose nën kryetarit, shkoshim shishnë dhe, rishim 4-5 ditë, dhe sa i fotografoshim, të u bënë hajtë, të u bënë të i dhënë fjallet, i të është të pusha pa më hinë në kooperativin, aso për e. Të shi këtë fotografi du me e ba me ngjyra. Me ngjyra kena pas i piktor në që i bate me ngjyra, se kena pas atë proceset e dame, a i ka pas penelet, jo penele me brushe kështu, po me pamuk. Me i thu po kështu, të e pamuk, edhe me buj vujet, edhe i bërë, mëne i bite me pamuk, edhe i edhjet e ngjyra. Ngjyra që janë bombe me dorë të shi. Nuk janë ngjyra, janë me dorë të shi. I ka është të shi. Gjyra ma e bukore, ma është amen. Jetë e gjyre, diku shëllë me tonë matë ma dhe matë forte, matë e si matë. Ande ka edhe shfondi njënë, po ma është në fotografit me gjyra dhe natyrë. I jetë harmoni, se cili jeshili hite, kuqa hite, e zezha hite. Janë bërë një spontane, nuk kam shku, du me shku për rrë i javë, në duke qimë, e pa i bëjë fotografi. Kam shku për shumë për pasaporta, që përsojnë Bajram Curë. Bile, Bajram Curë, me si du fjallë a Bajram Curë. Mun, Alvenes, u tha që dhe parë, kam pas fatë që kam punu me mbjeshtëra. Me shku me fotografu për pasaporta në Bajram Curë. Shën Pici,
vjen e më thot, Hilmi dhe me shku më përna më curë me ba fotografie, po, që i këtë aparatët. Nuk kam kenë së më kërë ashtish me shku në atë zonë. Kam met pa i fotografu, se ta në alë për që i ka fotografu e, një të që i kam banë. Qa ta marë menja, bëni. I këtë aparat që kam dhonë asmi, se ka pas dytë djenë fotograf. Një në Tiranë, të jetë me ka punu me një. I këtë mere, bëni ti, me filme ke e mërën. Ajo, kare me nështë, ajo, dhe me thonë që ajo më respektoj mu, po edhe më vlerësoj mu, dhe sa më tha që kam dhonë fëmijëve të uj. Edhe unë që më marë menja i bëna. Rite e pyte, thoshin të, a ka ardhë ilmija, a këthy, a sa këthy ilmija. Unë punë kur kanë shku, ka hati të të balaj filmin bashkë. Kena hi e kena zhvillu filmin ne bashkë. Po e ka po, të lushin durte. Me rezolicën. Ja, aparati jemi ka ken. Puna është e jote, se ti e ke ba punën. Kaq burri mirë ka ken. Ata fotografi i kam të mijat, i kam në album. Që kam ba, i kam në albumin tem. Po filmi e aparati i ti ka ken. Ajë më dhatë mund. Tënë në llojet e sporteve. Tu i fillu me gjimnastike, në atletike, në që janë manifestime shkollore që i bëshin, atletike, në mundje, ngritje, peshashe, basketbolle, volleybolle, futbolle, tënë në llojet e kam bërë. Qitje, shnum, që kanë pas një, ka kënja aty një poligon shnumit, qitje. Zanadi i bukur, privilegje kishim, qa kishim. Ma nëj, nara pahi i fije se u fut me shumë kalablek ato bëmë në, nara dhe pahi. Kështë i gjithë mund se nëshim se një ishte që i kërkoshin golin, edhe nërmare e kërkot e golin. Mirë po, gjithë mund më rrishim një kra, ose ma sportet, ose në kra tjerët. Po. Gjatë sportit që i ka që i luhet loja, gjatë që i luhet loja, ka në një akselt bukur, si kur e kam banë për shumë. Ty banë dy luftin me topin, ty tri lu, a kuptane, po tjerin ty ra me planxon, a kuptane, ose i gjutje, ka grushu për tjeri, një ata kam ne e kam rrujt për të pojnë. Po filmin kam hargju 10 poza, 20 poza, si mas neshes, si mas karakterit neshes që kishte. A shifshirë golin mu kap. Ti mendon se e ke kap golin. Po o ke shkrep ma për parën, e t'ka mirë topi parë të rjeta, o se e ke shkrep mrapa, e t'ka ra topi në tokë. A më pupta në e? Ka raste. Të shi përmesh një figu vedin, që në a ikte kjo, tra ke fotografoshe topin, po a dalë, po a dzirë lojtari për rjetet, në tokë që e bona golit, te ka topin, a kupton? A i se me e si fiku vidi, se kërkoshin golin, që? Te ka topin, në rjetë, në portë, mërën. Po, me kam, se Leon Midoni ka po i fotografit bukur, edhe thot, në karrierin te me sportive, fotografin ma të bukur një atë e kam. Lujten me Fenerbahçen duket, po, me Beşiktaşin, e se i neshe për kupë balkanike, edhe fitu më atë neshe, tha, për po pregadit me dorë, me këqy, jashtë unë nuk bëhet fotografia, dhe e kam gjanë të aman të palosht të i ra topit me kry, e kam gjanë të i ra topit me kry, moment, edhe e kam gjanë me kry në topë, ose topin në kryti, edhe në moment kam shkret për dy të njerë, shpet topin në rretë. A kuptan e, që kam e ka parat presinit. Trak, ma në trak e kam shkrit. Fjallë a një, se e shpejt ashtë të ti manovrimi. Zënë rëgami me top të manovru, me top të eqë. Me top e që, e zoni e ka përpunu topin bukur, e këmë, të eqë me top. Kur bitë është një është me qëtër, shkrit për aparat, hapshëm diafragmen, delte. Delte e ma turbol fotografi e i fije, kurse ka levizje, se hapshëm shpisi i tjetër.
edhe diafragma më hapën, aja delte pak e sfokume, por prap mirë delte. Moshe po, bashim edhe me këtë gjonë, mershim edhe blicin me vedi, dritën, me t'bicë, pa problem. Edhe në afikshote, në nepte, në hepte ndim. Ka pas si fuza shumë, se kur bashkën fotografi, vishin tonë e porosicin fotografi klienti. Du këtë fotografi për e filan sportist, ose e këtë filan, ose du një këtë, ose du atë, ose du ekipe, në kumëtan. Plus, që i merë të klubi për vedi, akumë të zmadhimet, ishe edhe qari, jenë që i shprezoshe filmin disa herë. Mirë po, erdhen ekipi Gjerman. Shpresat Gjermane ishe trener e Fox. Ka pasen i kumëtarës, lë kanë dujt bosh. Bosh me ta dhe Beckenbauerin. Mirë po, bile biljat Beckenbauerin e pa ta foj filmuj, pa ta kopju një fotografi me themrat i kap topin edhe i kam shi qëmë prej asaj fotografije. Edhe e vërën të bukam Beckenbauerin. Nese fundit, si kur ata, intervist me e marë. Edhe intervist, fitum në 1-0, e pa të bajt demolari, sur demolari atë gëllë. Intervisht edhe këtë Beckenbauerin. A i thaj, i ka tha për para, qa ke fushtët? Këtë fushtë bani mirë me mjellë patatët. Nuk ishtë, janë pësu me fushtët tjera ato gjënë, po. Ne shë të intervisht, kur vion të qënë, a ke fërafu gollin, po. Fjalla ma parë, se këtu pëjqen. Po, filmin, jomle. Ma more në film, e lava filmin, e pone në filmin, ma e filmin t'i punën, da e punën diri t'i fotografi prejtë. Klubin, u shduk filmi, nuk ma majten, pse ishte Beckenbauerin. U erdhe Austria Vienës, edhe atë u shi, jo se morejn filmin, sa atë e mujta, bile e kam do, atë e kam përvecu, edhe dëllëve intervjisht, kanë kënë dhe lojtartë mdhej, qofta i Prahaska, qofta i Robert Sarash, kanë kënë, u grumulloshin një mleshen e boca ta lojtartë mja, intervjisht. Mie po nërë tjerët biskutun, ato thonë, një gjë thonë. Ne kene varë me lujtë futbol, të unë shkodër me një ekip, tha që nuk u njifte mirë, se ku shfarë ekipit të ashtë, shfarë futbolit luhët. Po në lusim edhe në adu një Brazili vogël, thotë. Sinqerisht, a thamë. Ku erdhe një gazetës e redaktor, a këj redaktor e nuk e di, Tiranës, edhe erdhe. Së Brazili vogël ma sheshkrujnë, Hiqe, po pëse mërë me e thonë këtë fjarë, po aty i rritë prestigjin, qoftë ekipit, qoftë futbolit shqiptarë mërë burë dhe, a kuptonë, pëse hiqe e Brazili vogërë, pëse ishte Austriakë. Dashëm, paktem, nuk pas tham një film kretë, pa ma të e prestigjën e filmit. 40 poza kishte filmi, 36, 30 poza i bashëm, një familje. Pa, se 95 poza, absolutisht, as kërkush, se helbete, dhe ma bën edhe fëmis, du me dole edhe me këtë fëmi, unë edhe këtë dy motra, pa bëj edhe me këtë jetin, pa bëjmë edhe komplet, a këtë shkote e se filmi. Ata viti 2 studente, ose 5 studente për shama, vishim, po 5 studente më kryshin një filmu. U mi po i filmu realizoshe planin, rëzishe edhe rogën teme. Aja rogë ishte me su si mas punet, mi beti, si mas punet. Ma thonë, e kishe shërbi një shkrepja, se verë dhe gjithë shaturë e të këtu mënej, të i prej me kërshon. Iherë fillim ishte se ishi mas formateve. Për fotografit të 6 me 9 që ishin të vogla, kishim një shkrepja e kishim 3 lek, po, në atë kohë. Ma në këta tjera që ishin kartolinët, vishte ma tepër. 18-24 formatë, kishtë edhe 22 lekë, qëkote të këta, mirë ishte, shpërblimi. Ma ne kur u realizohet që u realizohet, qëkote rroga, bëjaki, vete gëshonin të atë vete. Gëshonin e kam pas të prejtë pak.
Na prune një herë do aparata, pa jo, ne, pa i murën disha si individ, se janë nërmare si bun. Ato erdhe një herë fillimisht. Ma vonë, ishin disha që na hinin me ngjyra që vishin që ka kënë për shemëllaj i hyllit, fotopetrit kumi. Punohet e me ngjyra, e kishe laboratorit me ngjyra, se kanë pas laborator. Te na hinin një vonë, si hinin një vonë të shi, erdhin. Po, pak para demokracisin, pak para demokraci, Volga, dhe atyura, na punën filma edhe letra. Fire me ngjyra dhe letra me ngjyra. Ma ne u harru kja, punoshe me dyja dhe me barë dhe zhi dhe me te. U harru kja, barë dhe zhija, dhe munis artistikisht, edhe me ngjyra bëhat puna artistike, edhe me ngjyra. A jam vore të shetja apsia për profesionistit dhe fotografit. A kutan? Por, fotografia, barë dhe zhi, është ma e bukur, pse? I thoi natyr, këtë zbukuron, edhe me ngjyra bëhat natyr. Po, originali është bardhezia, a kuptën e? Kurse, bardhezia i dipton afsit e profesionit. Sa është profesionist këj fotografi. Në gjyra, ne imlon ato të metat e fotografit. Na kena pas një arkiv, e kena rrujt do filma. Ty përja shumë ata zhërtar që kanë tepë, që tjetë edhe u puten, nuk puten. Për shi u bon kja puna a filmave që i kishim të rrujtën e i grumundun. Sa është e vërtet, nuk e di pëse dur fjalla që i ashiten artistikës, për me zera argentin. Ate, nuk t'ja me zakceva, po e vërteta nuk dihet, po që u hap fjalla. Për me marë, dhe me thonë, mishkëni artistikja, me marë atë argjerë që ka i solucion për probleme për argjete, me marë atë të gjithë, që ishte një gram vit e filmi, që peshota i film, qëfar që kishte argjente. Neshe, shtu, u hapë mua beti, të shumë shë hapë, a ishte e vërteta, po jo, po, atëherë më thaj, u shdu me i fjallë që u shdu kënë të filma. Vjen puna, një atë që tjerë që mësë asaj urlit, tjerë të ju nepshim, puqim filmin, bashkë me ofrit që edhe filmin shko. Të i rujtë këto që kishin në inaugurim për shumë i do centralit, në inaugurim tjetër e gjonë, vetëm ato i rushim edhe. Ata arpet në një fiskulturë e fosport e qanta, i kam të minat, a kupton e, i kam rujtë një ata, një kja është është aja, knajsia jemi që e ngushloj vedin, kur e shaf vedin ti, që një këtë e kam bënë, një këtë e kam bënë, kuptimin e shtaj, se për tjera të në ndërzhu. Qoftë për klientin që i kena pash, të ke fotografin që edhe ke letrën, edhe filmin, qoshin të tjera që janë kenë me karakter zhërtarë. Hini edhe demokracie, dolmen vedje, kena prodhë. Unë kam pashë si një fatkesi që mu shmu i vlau, paralizu edhe e mëlla karrierën teme. Mi ardhim ati sa i nja 7 vjetë në aty, atëherë më sa nëj umurë me djallin e jadhash djallit, shtu si kur puna jeme të e dhamë me fotografur, ja lash më ndaj një shukot aty, në një 10 vjetë. Dhe më thanë tjerët që më pak demokracia kam punu në fotografur, kam punu. Ky është Star Memory për sot. Ritransmetimin e këtij emisioni ju mund të ndiqni nesër, pra të dielën, në orën 12:30. Unë ju lë takim të shtunën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.